Na filim të këti muaj, një pjesë e konsiderueshme e vendit, për herë të parë ndoshta mësoi se një tren kalon nëpër Tetov. Zhilevniçka të stanit sa Votetovo po izvërshin ata komplet në rekonstrukcija dobi no fizglet i infrastruktura. Renovimi i fundit i stacionit të ndërtuar në vitin 1952 kishte disa qëllime. Është zgjidhur një problem i kahmotshëm i ndërtimit të sistemit ose kanalizimit atmosferik, pasi që dim këtu janë mbledhur shumë ujra. Tre javë pas ceremonisë, 360 gradu kthye për të kontrolluar nëse problemi kryesor ishte zgjidhur. Fakti, që vështirë se dikush në Tetov përdor trenin. Nga Tetova me tren mund të thot në dy drejtime, për në Shkup dhe Kërçov. Nuk ka linja të posaçme, por treni linjes Kërçov-Shkup-Kërçov rrugës vetëm dalon në qytetin Rrëzsharrit. Pala, prirna. Herët në mëngjes ka vetëm një tren, i cili në Tetov ndalon në orën 6:30. Edhe pse para disa jave u rekonstrua dhe për këtë stacion hekurodhor u shpenzuan 7.3 milion denar, siç po e shikni, në ambientet e stacionit hekurodhor në Tetov nuk ka aq shumë udhëtar, edhe pse një numër i madh i të punësuarve në kryeqytet vijnë nga Tetova. Udhëtarët filluan të vinin disa minuta para kohës që ishte parapar për të mbërritur treni. Por edhe ata që erdhën duhej të prisnin, pasi që edhe treni i vetëm ishte vonuar. Në vend se në 6:30, treni u shfaq në 6:45, kështu që udhëtarët nga stacioni hekurodhor i Tetovës mund të niseshin për në Shkup me 15 minuta vonesë. Vetëm dy vagon pasagjerësh janë paraqitur për këtë linjë, edhe ato duket se janë shumë, sepse vetëm në njërin kishte pasagjerë. Për hekurudhat shtetërore është një kosto e pambuluar, për konduktorin më pak punë. Në mesin e pak udhëtarëve të rregullt, disa janë punonjës të hekurudhave, të tjerët prej kohësh e kanë zhvilluar zakonin e udhëtimit me tren, ndërsa përdoruesit e rinj të këtij transporti ishin vetëm disa nxënës të shkollës së mesme. Që sa kohë udhëton me tren ti? Ka një muaj e gjys. Pse udhëton me tren? Po shkoj në medrese, në shkollë, dhe më konvenon më mirë me tren. A është ma sigurt me tren? Po. Po hipi në Tetov dhe sripi në Saraj. Për ku udhëton ti me tren? Për në Saraj, për medres. Pi ku je nis? Prej Gosivar. Pse udhëton me tren? Po më duket ma mirë, ka ma shumë kushte me tren. A të konvenon edhe orari? Po, edhe orari më konvenon. Por Ali udhëton me tren vetëm në një drejtim, për në Shkup. Nëse ai dëshiron të kthehet me tren në Forin të Gostivarit, ai duhet të presë më shumë se 4 orë. Për në Gostivar me kombi ose me autobus. Pse nuk të konven, nuk ka linje trenit për... Po, treni është ora 5, duket, me autobus ora 1. Linja e mëngjesit për në Shkup duket se nuk është e popularizuar. Të paktën, gjatë pandemis, numri i vogël udhëtarëve do të ishte i dëshiruar. Në vagon, tregohet kujdes që gjithçka të jetë në përputhje me protokollët, edhe nëse ka më shumë pasagerë. Pos njoftimeve për mbrojtje nga koronavirusi, është shënuar aty ku lejohet dhe ku nuk lejohet të ulet. Aliu dhe nxënësit tjerë arritën në Saraj, aty ku është edhe objekti i shkollës së tyre. Ne i vazhduam për në stacionin e kurudhor në qendër të Shkupit. Treni është mjet transportues shumë herë më ekologjik se autobusi apo vetura, pasi që mund të transportoj më shumë pasagerë dhe lëviz me energji elektrike. Edhe çmimi biletës është më i lirë. Nga Tetova për në Shkup kushton 120 denar, ndërsa me autobus 130 denar. Por furgonët dhe disa autobus në vend tani ndalen kudo që kërkon pasagjeri. Treni nuk mund të bëj këtë. Se a ka më pak udhëtar në linja tjera, e provuam me një udhëtim tjetër. Këtëherë u nisëm me linjën e pasdites nga Shkupi për në Kumanov. Bileti për këtë itinerar ishte edhe më lirë, vetëm 87 denar,
që është më lirë se bileta autobusi që është 120 denar. Si të qoftë, në vagonat nuk ishte shumë pasagjerë. Shumica e tyre me të cilët biseduam, thonë se tashmë një kohë të gjatë, ju është bërë shprehit udhëtimi me tren. Pa dobro, e ajde, desetina godini sigurno. Zoshto so vozam, ne sosh nešto drugo. Pa ideme, zavisi koga kako, kako će fatim autobus, zašto autobusite se sada poredki, ideme so voz. Da li vi je poprijetno? Li... Pa da, može da se kaže da i pobrzo. Da? Da. Например, од Маджари до Делјадровци стигнуваме за 15 минути. Додека со автобус идеме 50 минути. Уно, тој ме тренам се вепче понојат им стацион трена, ве? Еле, мај регул тоа пар муе. А ти еш мај сигурт кур од тон трен? Шум мај сигурт. Ма комод, мај сигурт. И регул тан што дит. Шенолли трен ми си ми е транспорти ка шфридзуар тюш на школ то месме. Të njëjtin e shfrytëzon edhe tani si i punësuar në restorant. Kur kam qenë në shkollë, une, prej, do me thonë, fshatit tim ka pas shumë. Prej Aginosele, kur ka nisë me hip, ka nejtë në kam dhe në shkollë. Qatë sa ka pas uthar. Se edhi kur ka pasur dhe tani nuk ka uthar në trena, tregojnë të dhënat nga entishtetrori statistikave dhe hekurudat e Maqedonis. Rënja është katastrofike. Më pak se 10 vjet më parë, në 2011-ën, kishte 1.4 milion pasagjer. Në 3 vitit e arshme, numri udhëtarve u ul në 800.000 dhe u rrit shkurtimisht në 1 milion pasagjer në 2015-ën. Që atëherë, numrat bien përsëri që në vitin e kaluar për të pasur rreth 550.000 pasagjer në trena. Ose, në më pak se 10 vjet, numri pasagjerve në trafikun në hekurudhor është ulur gati 3 herë. Këtë vit, për shkak të COVID-19, do të jetë edhe më keq. Duke përfshirë edhe shtatorin, në vitin 2020 u transportuan vetëm 190.000 udhëtar. Në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, kishte dy herë më shumë, rreth 400.000 pasagjer. Pse më pak pasagjer udhtojnë me tren? Nuk i pyetëm ekspertët, por më këmbgulësit. Disa thonë se nuk ka trena të mjaftueshëm. Да ни одговара возот и се насавале да идеме за на работа. Нема? Нема. Нас, пошто 26-а, ние сме од 8 на работа. Не може да стигнеме. И не можеме да стигнеме, да. Пар утарин е регул Ченолин. Проблем кетер еште да тјасја утарвен дај тренаве. Тренат јан, до ме тон, тпастер, тмир, ама ка шум утар, че ги јан шум па култур, еле нук е мин бајн. Ингрен комп, нарт, шкели, нив симпатикат. Ела ја нук бандра, се на што дит лутуем ti i folë dhe një unë, ti thotë pëse, a i thotë nuk a e jo tja edhe kështë. Makinisti, i cili e drejton të trenin nga Shkupi për Ndoku Manov, Vlado Kuzmanovski, ofron argumente plëcuese se për çfarë barë gjithë një më pak udhëtar. Pa nema një në novi vozovi, malku vozovi ima, i si të železnički stanici u golemite gradovi se von grad. E u Kumano, podaleko od grad, ne e u centar. Има 4 воза у ден. За Кичево еден воз. И таму е на крај на градот. Por edhe me ato mangësi, Kuzmanovski nuk la pakujtuar se treni ofron një avantazh që nuk ka asnjë mjet tjetër transportues. Нема одстапки за безбедност во железничкиот сообраќај. Не може да се деси за нешто да не застане воз кој што мислат луѓе или тоа. Некои други работи може да се деси да касни возот, да нема грејење, да... Тоа иначе за безбедност и патниците и ние вработените и по пругите, тоа е на максимално ниво. Кура ритм на Куманов ташмо иште рресуар. Стациони и тренет на кјутет është на периферии, гати 4 км нга цендра кјутетит. Кје до тоа се те дуат едо një мјет тјетер транспортуес пър та ритур на дестинационин и дуар. Вечка, udhëtimi me tren nuk është as më i shpejt e as më i lirë. Ndoshta ndërtimi i stacioneve të reja hekurudhore në përvendbanime do të ndihmonte për të ringjallë këtë lloj transporti. Pa ndryshime rrënjësore, është e qartë se treni si mjet transporti për udhëtarët në vend është nisur për në fund të binareve.